po vërehen pasojat të rënda në organet jetësore që shfaqen pas 4 muajsh. Kërkuesi shkencor tregon se çfarë po përballen personat që e kalojnë pas simptoma COVID-19. Koronavirusi mund të lërë pasoja edhe tek njerëzit që e kanë kaluar pas simptomash. 70% e personave të prekur nga koronavirusi, por që janë asimptomatik, mund të ndjejnë pasoja në disa organe të tyre 4 muaj pas infektimit. Kështu shprehet Sonila Villapol, kërkuese shkencore në Institutin Mjekësor të Houstonit në deklaratën e saj. Kjo deklaratë vjen disa ditë përpara se kryu i Organizatës Botërore të Shëndetësisë tha se po vërehen pasoja të rënda në periudhën afatgjatë tek njerëzit që kanë pasur koronavirus. OBSH po vëren efekte dytësore në zemër, mushkëri, shëndet mendor dhe tru. Pikërisht truri është më i rrezikuari. Sipas saj, virusi mund të pushtojë trurin dhe të dëmtoj një pjesë që mbron baresat nervore. Për pasoj ka patur pacient me COVID-19 që kanë zhvilluar sëmundje si Parkinsoni, skleroza apo dhe Alzheimer.